Megjithëse janë diskutuar shumë projekte të infrastrukturës në qytetin e Shkodrës, projekti ideja për ngritjen e nënkalimit të automjeteve në qendër të qytetit është lënë harresh në vitin 2012. Në vitin 2011, Fondacioni Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit ofroi financime të konsiderueshme për infrastrukturën në Shkodër. Përveç financimit të projektit të pedonales para bashkisë, hodhi idenë ndërtimit të nënkalimit të automjeteve në qendër të qytetit, respektivisht tek sheshi Luiç Gurakuqi, ku kryqëzohen rrugët kryesore të këtij qyteti. U zgjodh kjo pikë me qëllim që të ndikonte në lehtësimin e trafikut të rënduar të automjeteve, si dhe të mos cënohej qetësia e qytetarëve nga automjetet e shumta dhe çështë e rëndësishme të shmangë rreziku për aksidente. Parimisht kjo ide u mirëprit nga drejtuesit e bashkisë asaj kohe, ndaj filluan edhe diskutimet për ta hedhur në projekt këtë ide. Edhe ndërkohë që kjo ishte në kuadër diskutimesh, një vit më vonë u shtrua më të madhe përgatitja e projektit për ndërtimin e Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi. Në këto kushte, u vlerësua si më rëndësishëm financimi i muzeut, ndërsa u ra dakord që të avancoj projekti për nënkalimin dhe Fondacioni Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit në vijim të financonte edhe këtë investim. Kjo temë u bë projekt diskutimesh sërish edhe 2 vite më vonë, por pas zgjedhjeve vendore të vitit 2015 nuk u përmend më. Me gjithë interesimin e përfaqësuesve amerikan për këtë projekt, ish zyrtar të bashkisë Shkodër e pranoi se ka pasur angazhim për të bërë të mundur që të fillojë ndërtimi nënkalimit në qendër të qytetit. Kjo edhe për faktin se sistemi me semafor në Shkodër ka rezultuar më shumë se e bllokon se sa normalizon trafikun, ndaj nënkalimi sipas tyre mbetej alternativa më e mirë. Por ato nuk prononcohen më rreth kësaj çështje, duke adresuar tek administrata e re e bashkisë sipas zgjedhjeve të 21 qershorit. Kjo fundit filloi me ide të tjera, ndërsa projekti den për të ndërtuar nënkalimin me dy kursi në qendër të qytetit nuk e përmendi më njëri. Për domosdoshmërinë e këtij objekti, është tepër që të flitet, pasi edhe qytetari më i thjeshtë e kupton rëndësinë e tij për zhbllokimin e trafikut të automjeteve në qendër të qytetit. Shpresoj që këtë ta kuptojnë edhe drejtuesit e bashkisë dhe administrata saj.